Mundjali më rapa për i burgu. Morën telefon. Po, tha, më më pash, do të vëna e për në prej kjo, do tha. Na morë që në pjesën, tha, të qao. Po, në s'kam pjesë, ta i më rejnë. E morë e për tjarë, ja? Po, po, po. Në të vëjnë motër e vatë se e ka o tjerë në të ndi, ka me gotë për tjerë. Ty e nge e një kërë. Po, dhe i ka tjerë të rikë, të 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 Po për zotën, ne, shifë, kanë ka të pra me marë ata me sharru, se son kanë zonë vendi ishtë në të mdhej, ishtë në gjallëtë. Po sa mi e vendit atje? Po për Allah, për Allah. E vendit dhe me 1% e vendit. E si, menoni që ka kanë nësigur në mi që e vinjerë. Po për nërmanë, ashtë nërmanë. E, po të kanë nërmanë, ashtë nërmanë. Ata kanë njëfësimin. Komra si një pasë në me. Ha? Komra si një pasë në me. Ja, ja, për zotë, ja, ja.